shkruan Kreshnik Spahiu. Shkrirja e Partisë Demokratike është shpëtimi i Shqipërisë dhe rrëzimi i qeverisë. Të gjitha alternativat e tjera mbajnë qeverinë Rama për disa mandate në pushtet, sepse një PD e drejtuar nga Sali Berisha do jetë izoluar nga SBA dhe BE dhe do të jetë më e dobët se 2013-a kur Berisha ndonse ishte kryeministër humbi me mbi 1 milion vota kundër. Një PD e drejtuar nga Sali Berisha do jetë izoluar nga SBA dhe BE dhe do jetë më e dobët se viti 2013 kur Berisha ndonse ishte kryeministër humbi me 1 milion vota kundër. Një PD e drejtuar nga Lulzim Basha do rrudhet në 1/6 e saj sepse do largohen elektorati që do Berishën, elektorati që urren Bashën, elektorati i LSI-s, elektorati i Aleatëve, Duka, Shehi, Dule e të tjerë që janë kundër Bashës në këtë konflikt. Nëse PD ndahet në dy parti me elektorat të përafërt, i heq çdo mundësi për 3 dekada që të mos garoj dot parti e parë. Kujtojmë statistikat që Partia Demokratike ndonse e bashkuar ka afro 25 vjet që nuk del dot parti e parë në zgjedhje. Në këto kushte, mbyllja e Partisë Demokratike është mision historik për ata që duan rotacion politik. Ligjërisht, gjykata ka detyrimin të deklaroj shpërndarjen e Partisë Demokratike. Ligji 8580 për partitë politike. Shpërndarja e partive politike, neni 26, partia politike shpërndahet kur ndahet në 2 ose më shumë parti të tjera. Partia Demokratike Shqiptare ka brenda saj historinë më të turpshme që nga 1912. Ajo është ndarë në 12 parti. Alianca Demokratike Ceka, Lëvizja për Zhvillim Kombëtar Shehi, Forumi për Shqipërinë Zogaj, Partia e Re Demokratike Polo, Fryma e Re Demokratike Topi, Lëvizja për Ndryshim Topalli, Bindja Demokratike Patozi, Lëvizja Thuria Hajdari, Lëvizja Demokratike Shqiptare Murrizi, Brava Demokratike Basha, Gjaketat e Vjetra Berisha. Në këto kushte, gjykata e Tiranës ka detyrimin që në bazë të nenit 26 të shpallë shpërndarjen e Partisë Demokratike. Ky nuk është fundi i pluralizmit, por fillimi. Shporrja nga skena politike e një partie që shkatroi kauzat dhe idealet e djathta dhe ëndrat e tre gjeneratave është fillimi i mundësisë për ndërtimin e një opozite të re. Shqipëria s'ka nevojë për një parti e cila është korruptuar nga qeveria. Shqipëria s'ka nevojë për një opozitë që ndahet 12 copash, por për një front kombëtar kundër qeverisë. Shqipëria s'ka nevojë për një parti që pengon lindjen e çdo lëvizje të re. Shqipëria s'ka nevojë për një parti që premton revolucion dhe lë elektoratin rrugëve sepse merr lek kryetari. Shqipëria s'ka nevojë për një parti me dy lidera, ku njërin e ka burgosur bota ndërsa tjetri nuk del në rrugë se e rrahin militantët për pazaret dhe pabesitë e tij. Për këto arsye, ndarja e Partisë Demokratike e mban Ramën në pushtet, ndërsa shpërndarja e saj është agim për lindjen e një dielli opozitar që mund të përmbys çdo regjim qeveritar. Mbylleni me çelës atë parti dhe mos i ndërroni bravat kurrë nëse doni një Shqipëri ndryshe dhe një qeveri tjetër. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri, një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit.